penaltia i shkaktoi nervoz Kroacis mandej. Çarkullimi i topit deri minutën 95. Kroacia shumë mirë e bart ke topin. Por te finalizimi dështojke. Pse dështojke? Kjo është pikërisht e thotë trajneri se me 5 mbrojtësa. E prandaj unë i dhash përparësi se kur te morëm teknikisht që e përmendëm Mbappé, Dembele, Griezmann, Giroud, këta janë shumë hataf se Kroat. Ne duhet me qenë shumë edhe mbrojtje janë shumë atë mira. Edhe mbrojtje, po francezët e luajnë një luajë shumë aspekt, po tash na mos vonin për francezët se ende nuk dihet për shembull, por ne shohim super favorit. Po, arsim kur jemi të ndeshja me Marokën. Po ka më qenë ndeshje shumë e vështirë. E kemi përmend sepse e dim që Maroko kemi thonë që thuaj se 70% luajnë për Liga të Francës. Dorzohet sigur Kroacia që dorzohet gjithë. Asesi nuk besoj sepse për Marokën, çka do të ndodh, Maroko e ka mbrik ulmin. Masi kanë ardhur deri këtu, jo, masi kanë ardhur deri këtu, këta kanë me jap 1000%, sepse shumë vështirë kanë me pas më me ardhur këta deri këtu. Edhe tash kur të morëm për shembull cilësinë mes Marokos edhe Francës, Franca ka përparësi shumë të madhe. Po kur të morëm për shembull onën të taktike, shumë mirë po vendosen lojtarët e Marokos. Kur të morëm lojën individuale, janë 2-3 lojtarë shumë mirë. Ndërsa lojën duel e kanë shumë të fortë. Kjo të regon që ka me qenë një ndeshje shumë e furt. Edhe me fizikus, kur të shumë vrapimin apo korpulent, Maroko jënë shumë të furt. Prandaj po du me thonë që ka me qenë një loj shumë e vështirë, por prapo në shë duke u bazu në teknik, Franca shumë e mirë. Edhe në qëfëse e shojmë një Mbappé që është në formën e ti, atëre besoj që ka me pas problem Maroko. Alban, të ndeshja Franca me Maroko në e shojmë shumë lejtarë me origin nga Afrika, parasitën të Franca. Para se me dalë, këtu Tahiri foli për Franca, në thuje si shkojnë finale. Në gjashëm ka foli edhe për Anglinë e misionin e parë. Po, po, bashkë, e vonet të vazhja në njës bashkë. Këtë po, këtë të rrënë në shkojnë finale, s'ka më fajnë që të rrënë në shkojnë finale. Po, e shkojnë. Ti dy sene ki dështu si vjetë. Me lapin evropian, s'ke mujtë me dalë në Evropash. Ka viza jo, vështu. A ka robore kërshikre e ora, se ka të... Ki dole, pushtimisht ki dole në Evropë, që ki lujtë në rajon. A, po. Për këta, do më do vjetë ki lujtë në Shkupë, si vjetë ki lujtë në Maldzi. Në Evropë e rëna, zë të ti. A, zë rafin mirë. Ka të këtyre, kësu, ku pojnë a pjesë të në Evropë, pojnë a fi. Ta, me, kemi lujtë kështë një ofër, po në regullë. Nërka që pa hajgore të herë Po, sinqerisht, mendoj që Maroku ka mundësi reale që me vazhdu dhe me shku në finale me lojen që ka paracit. E, pikrisht, është ajo që e përmeni Zoti Batatina tek uniteti komtarev. Maroku e ka këto. është ndër komtaret e vetë me në këtë potror që ka shfaq unitet të madhë dhe solidarizim ndaj lojtarve të njëri tjetrit, por edhe ndaj vetë stafit, ndaj vetë qytetarve që i përkrajnë ata ose e kemi pas që i festojnë ata me familjarët e tyre. Kjo dhe më së më ka shku me endja që do të apërkraj ndështë a një ndeshje ose paracitet Marokun.